They say ambassadors not inclined toward one end of the political spectrum or the other. It's important that they retain their objectivity. So that all over the world, people can make their own decisions, but based on reality, not on propaganda. It's a pleasure to talk with you, Robert. Thank you for having me on your fine program. And, stay strong, stay strong. And he gives away tens of millions of dollars to get far left politicians elected to various offices. So he's a big villain, in my opinion. There's nothing anybody can do about it. Senatori republikan Joe Kennedy thot se Biden po vepron tërësisht kundër kombit vet, duke vendosur të blej naftë nga Venezuela. Can produce every drop of oil and natural gas that we need and have extra left over to sell to our friends. That presents a problem for President Biden because he has embraced the woke or berserk wing of the Democratic Party. And woke ideology says we have to get rid of oil and gas in the United States. So President Biden has developed a new energy policy, and it is this. Instead of producing at a cheaper cost our own oil and gas in America, we're going to buy oil from foreign countries that hate us, in this case, Venezuela. So those foreign countries will have more money to buy weapons to try to kill us. It's a marathon. Arizona, Colorado, California ka mbi 3 javë që nuk numëron dot votat. Ish senatori Lieberman thotë që kjo është diçka skandaloze dhe qeveria federale duhet të ndërhyjë me rregulla dhe ligje të reja. This is the 21st century. It just doesn't make sense that it takes 2 weeks. You could, I'm not sure what you can do, but it's worth thinking about because there definitely are different ways in which the federal government, through legislation, has entered the area of state elections, particularly for Congress, after all. It's the national legislature, and could set some standards about what you do when you get to this point. I margin, this speaker controls the agenda. Republicans are in charge of the committees. The investigation of Hunter Biden wouldn't have happened if the Democrats controlled the House. Majta amerikane përpunon mendimin elitar, sidomos në tekstet e shkollave, në gjimnaze, në shkollat fillore, por dhe në kolegje. Një politik anti-amerikane kundër heronjve të historisë të tyre dhe duke e quar gjithmonë më majtas krahun progresist Partisë Demokratike. Natyrisht që ai që shpenzon më shumë dollar në dispozicion të majtës amerikane është George Soros, në origjinë hungareze, i cili vetëm në zgjedhjet e fundit dha $128 milion. Në Washington veprojnë rreth 2000 lobistë huaj, por ka shumë think tanke të cilat përpunojnë mendimin elitar sipas tyre, formulojnë politikën e jashtme, ndërto është Këshilli i Atlantikut, i sponsorizuar gjithmonë më shumë nga Soros. Madje, në të gjitha tryezat e Ballkanit Perëndimor, merr pjesë trashëgimtari i Sorosit, Alex, i cili bashkë me Victoria Nuland dhe disa të tjerë tek Këshilli i Atlantikut kanë formuluar Ballkanin e hapur, çka po dështon kohët e fundit me futjen në lojë të gjermanëve dhe francezëve. Escobar, jo më kohët i sponsorizuar nga Soros, ishte tek Këshilli i Atlantikut për të afruar platformën liberale të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe qëndrimin e tij për Ballkanin Perëndimor. Council for this opportunity. I want to start just by framing the approach that this administration has to the Western Balkans.
Despite the crisis in Ukraine and despite the challenges that we see in the region, from our perspective, the Western Balkans are still an area of tremendous opportunity. We have positive relationships with all 6 countries, and we want to develop those relationships. Now, the challenge is for both the United States and for our European allies is that those countries don't have positive relations all with each other. Natyrisht që presidenti Trump u urvat shumë të largonte mediokrit nga Departamenti Amerikan i Shtetit, por nuk ishte e lehtë. Të paktën 450 vet nga elita e departamentit, të njohur me donacione për të majtën, me mendimet e tyre ultraliberale, dhanë dorëheqjen, por kjo nuk është asgjë në korpusin e madh të Departamentit Amerikan të Shtetit ku punojnë 25.000 vet. Edhe pse 1/4 e tyre punojnë si agent CIA-s, përsëri agenda e Departamentit Amerikan të Shtetit shkon majtës. Përsëri Escobar synoi të thotë që do të luftojmë korrupsionin, nuk ka afrojnë në gjë konkrete. Le të ndjekim se çfarë ka thënë ai më parë përpara Senatit, duke pranuar që janë përmirësuar në skaj marrëdhëniet me Serbinë. Angazhimi ynë i gjatë diplomatik mbështet integrimin e plot Ballkanit Perëndimor në strukturat euro-atlantike. Një Ballkan më i fuqishëm, i integruar në një Europë të fortë, bën më të fortë partneritetin transatlantik. Për këtë qëllim, SBA vazhdon të thellojë partneritetin tonë në rajon. Në muajin e kaluar ne festuam 140 vjet marrëdhënie diplomatike me Serbinë dhe mbajtëm konsultime të përbashkëta ushtarake. Lajmëruam një selim të forcave të operacioneve speciale në Shqipëri, mirëpritëm programin e heqjes vizave për Kroacinë, partnerët tanë Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut në orët tona të nevojës për të strehuar përkohësisht afganët e evakuar. Ne vazhdojmë të ndërtojmë lidhje ekonomike amerikane. Në vitin e kaluar, nisëm dialogun ekonomik SBA-Malizi, forcuam projektet e sigurisë energjetike, me projekte në Shqipëri dhe Kroaci, pasi festuam investimet e mëdha të kompanive amerikane në Serbi. Ballkani i hapur apo procesi i Berlinit. Hyrja në BE nuk ka pse të kalojë as nga Beogradi, as nga Athina. Shqipëria meritonte më herët se sa Rumania dhe Bullgaria për të qenë pjesë e strukturave, por kjo vonua. A është ky faji shqiptarëve apo i Perëndimit? Perëndimi e kishte më të lehtë të shpëtonte Shqipërinë nga komunizmi se sa shpëtoi Greqinë. Do të sjell nga arkivi çfarë thot Baleta rreth kësaj. Me Amerikën problemet janë më të komplikuara, sepse Amerika nuk ka hallën vetëm shqiptarëve, ka hallet e dynjas, ka hallet e veta. Nuk është interesi, domethënë çështja shqiptare nuk është top interest. Sulmi, çështë nesërmen e ndalimit të bombardimeve, kur ndalu bomba e parë kundër Serbisë, Serbia është vënë punës për të miqësuar Amerikën dhe për të izoluar Shqipërinë nga Amerika. Dhe janë më të zotë dhe më të shkatët se ne. Që është nga e ditë për të armiqësuar shqiptarët me Turqinë dhe me botën islamike. Kjo luftë 30 vjeçare që kemi bërë ne, në këto 2 drejtime, dikush duhet të analizoj. Ne s'kemi takat, ma se u lodhëm. Pastaj, lufta e fqinjve tanë për të na izoluar nga gjithë, prapë nga fuqitë e mëdha. Dhe na çuan na lanë tek Italia, prit. Vjen koha e luftës. Komunizmi bëhet ideal. Por komunistët të hynë luftë pasi sulmohet Bashkimi Sovjetik. Mas 41-shit, po. Mas 41-shit. Ajo vdekja e fashizmit ka qenë. Nacionalistët nuk luftuan kundër Italisë në fillim. Ballistët kanë luftuar kundër italianëve. Luftuan kundër, po se zot bën as 2 hapa zbashku me njëri tjetrin. Anglezët ishte Kosova në mes. Në rregull. Atëherë ta thon. Ai ka qenë fakt. Ata nuk ishin për Kosovën në anglezët. Nga komunizmin, unë nuk bëj dakord me atë që vetëm shqiptarët vetë izoluan veten. Neve edhe na izoluan. Perëndimi. Shqipërinë mund ta kishte shpëtuar nga komunizmi, më kollaj se sa shpëtoi Greqinë. Pa diskutim, që në fillim. Pra, në 60-ën ishte mundësia pra. Detyra e parë në kohën e lidhjes Prizrenit ishte që ta afirmohej identiteti
kombëtar shqiptar. Se s'na njiftë. Kongresi i Berlinit nuk e bëni këtë hap. Në shpalljen e pavarësisë shkuan deri një hap, bën një hap, por kombin e ndan. Prap nuk është faj Ismail që e parë me sa të donë të blaset të panevojshme. S'është faj i shqiptarëve që u coptu. Ta majnë ata. Që zogun i lidhin durët, se e bën, i thanë do të djesh në urdhrat e Italisë, nuk është faj shqiptarëve. E zhytën borxhet e saj hoqë. Është merita ati që qëndroj sa qëndroj. 15 vjet. Nuk është faj shqiptarëve, mas marimit luftës së dytë botërore, Që kaluam kampin që na kalu në kampin e komunizmit. Pra unë nuk mund t'i fajtoj fajtë bukur. Tash është ndodhi, na lanë për Jugoslavinë. Ne na kanë lanë për Republikë të Shtatë Jugosllavisë. Shansi shpëtuam. Si është atëherë? Mbaroi dhe kjo. Erdhi puna fatmirësisht u ngrit Stalini me. Po, që përfituam. Dhe përfitimin e madh Shqipëria ka pas nga grindja Stalin-Tito. Që ka bërë një analizë mënyrës se si ka lindur tingut dhe fjalët e gjuhës shqipe dhe se si alfabeti i gjuhës shqipe ka qenë gati që në shekullin e 16. Hynje i blindi, ja tango, edhe sot që në tango, edhe shiti thot, unë e kam pa, thot, krytin e vajkushit, e kishtë të zanë trau arit. Gazetari suedes Stefan Nilsson ka qenë nga të paktët gazetar sportiv që ka shoqëruar ekipin kombëtar të Suedisë në vitin 1988 në Tiranë. Më vonë ai do të kthehet disa herë në Shqipëri, ka botuar një novelë e arratisur duke marrë si subjekt një shqiptar të arratisur në vitet 50-60 se si nisi. Dhe ai refren është një novelë rreth një djaloshi shqiptar që arratiset në vitin 1975. A guy that escaped 1975. His name is Kreshnik. Quhet Kreshnik. Ai ka lindur diku jashtë Vlorës. Një ditë ecën drejt Ksamilit dhe del me not, thot ai drejt Kretës, po besoj Korfuzit. Some days to get down to Samil, where he together with where his swan was swimming over to Crete. Për t'u arratisur. Kjo është pjesa e parë e librit. Pjesa e dytë është kur kthehet në Shqipëri në vitin 91, takonte nënën, të cilën nuk i kishte kontaktuar dot për shumë vite. He returns to Albania 91, in the beginning of 91, during that when to meet his mother that he hasn't been able to be in contact with for so many years. And then he was. Ndërkohë, ai ishte një oficer policie e arsimuar në Suedi. Fillon të punojë si oficer policie në Shqipëri. Ngjet diçka dhe ai përfshihet në këtë ngjarje. And then third period is the pyramid time, 96, 97, when they were chasing the bad guys doing that. And Pjesa e tretë janë ngjarjet e piramidave në 97, kur ai po luftonte me të qinj. Është një novelë, por gjithçka ka ndodhur në një farë rruge, por jo saktësisht. Natyrisht që e pyes se ku i ka gjetur burimet, si erdhi ideja, sepse ne e dimë që disa janë arratisur dhe kanë mbritur deri në Suedi. Thotë se idenë ka nga një mik i tij, Ndue Gjergji, që jeton në Gothenburg. Ai u arratis në vitin 1959-1960. Është nga veriu, diku nga fshatrat e Shkodrës. Doli përmes Jugosllavisë. Kështu jam kthyer me atë në vitin 92-93 dhe pash si ishte gjendja, pash shtëpinë, çfarë kishte lënë kur u arratis, kur takoi nënën, se babai kishte vdekur, dhe aty lindi ideja e librit. Unë, thot ai, kam qenë në Shqipëri 38 ose 39 herë. A shpritur me kërshëri ky libër në Suedi apo një realitet ndryshe? Me modesti thot se nuk është bestseller. Shqipëria nuk është vend i njohur dhe unë nuk jam shkrimtar i njohur, jam thjesht një gazetar sportiv. Albania is not a known country, and I'm not a known. I'm a sports writer. Some people know me, but not so many.
Disa më njohin, por jo shumë. Por shumë nga ta që e kanë lexuar më kanë thënë faleminderit për librin. Shiko, Bert, me që dolet e 0-0-shi, unë kam një mendim. Shiko, merren vendime të gabuara që ndikojnë bile që kanë ndikuar edhe në shpalljen kampion bote jo të ekipit që meriton, vetëm nga interpretimi i lojës offside-it, me që jetë 0-0-shi. Unë nuk e kuptoj pse duhet ketë offside. Një nga arsyet që flitet se ekziston ky rregull dhe që nxjerr kaq diskutime dhe nxjerr fitues ekipin e gabuar, është sepse bëjnë shumë gola. Po kjo do të ishte gjëja më e bukur nëse do të bëhesh gola. Kampionati botror i futbollit këtë radhë ishte ndryshe për faktin se zhvillohet ndihmë në brak të krishtlindjeve dhe qasja ndaj tij ka qenë gjithmonë në kohën e qetë të pushimeve verore. Pra ne kujtojmë kur mbaroje provimet shkollën dhe ishte një festë e madhe për të ndjekur ndeshjet, edhe pse Brezi Yni ka ndjekur me bardhë e zi, shumë ndeshje edhe nuk transmetoheshin, pra nuk lejoi sinjalit tek Italia për të parë kur luante, le të themi, Bashkimi Sovjetik, vendet armike tonat, dhe edhe pse shqiptarët kishin si një lloj pluralizmi për katësinë e tifozerisë, prap nuk që e lehtë që në median e shkruar të asaj kohe të ishe entuziast, le të themi, për Anglinë, Amerika s'kishte shans të ishte në botror, por prap ishte një festë e madhe. Këtë radhë ekipet janë më të freskëta, kanë këmbë më të freskëta sepse është koha në dorë Dhjetor. Por FIFA e përdor si biznes dhe pam shitjen e ndeshjes, pa diskutim të Spanjës me Japoninë, çka bëri që Gjermania të kthehet, të largohet nga botrori. E njëjta gjë ndodhi me Portugalinë dhe Korenë, duke bërë kalkulime. Është shumë e thjeshtë. Shorti nuk duhet hedhur përpara. Pra, të mos ta dinte Spanja se me këtë do të luante, por mbas ndeshjeve në grupin e parë mund të hidhej shorti. Por interesat e mëdha, miliardat e dollarëve kontrollojnë dhe nuk është sekret, sepse FBI ka hetuar, ka arrestuar dhe luajnë shifra shumë të mëdha. Megjithatë, skuadrat më të mira mbjetojnë dhe të tregojnë aftësi, për shembull e këndshme Franca, elokuente Brazili, atletike Argentina, e lodhur Kroacia për kualifikuese, e moshuar Belgjika, konfuze Gjermania, skematike Anglia dhe ndihet mungesa e Italisë. Kudo protestohet, edhe pse elitat i përçajnë. Francezët përleshen, gjakosen, djegin, po kështu edhe grekët. Dhe francezët u ngritën thjesht për një rritje të vogël benzinës. Kinezët përplasen me shtetin monist dhe rrezikojnë jetën e tyre. Madje, për herë të parë dëgjohen dhe përpara kamerave të celularëve thirrje për kërkim dorëheqje ndaj kryetarit të Partisë Komuniste dhe presidentit Xi Jinping. Dihet që në Kinë, kur ndodhin mira arrestime, askush nuk e di fatin e të arrestuarve. Mbas e zhduken për 5 ose 6 muaj, mbas edhe ekzekutohen, pra ata protestojnë. Protestohet edhe në Iran, për të drejtat, sidomos me reagimin e ashpërt të qeverisë islamike ndaj femrave. Dhe gjesti i futbollistëve të Iranit në kampionatin botror për të mos kënduar himnin kombëtar tregon që gjithkush mund protestojë. Por bota është meskine ndaj protestave, sidomos ndaj protestave në vendet vogla. Presidenti Biden, teksa dilte nga darka me Macron, u pyet se
a keni në një mbështetje për protestuesit kinez, a i heshti. Ndërkohë më parë, kishte shprehur mbështetjen për protestuesit e Iranit, madje një politikë e re amerikane për iranianët e strehuar në Shqipëri. Nuk shikohen më nga administrata amerikane si opozita reale e Iranit dhe e ardhmja për një ndryshim pushteti atje. Pra Biden hesht, sepse në median amerikane akuzohet që familja e tij ka përfituar miliona dollar nga Kina. Akuza ka nga Ukraina edhe nga Rusia. Pra, kur Biden hesht për protestat në një vend të madh, ekonominë e dytë botërore, mos prisni që të mos hesht edhe korean-amerikani në Tiranë Kim me protestat e opozitës. Ambasada amerikane përsëri do të majtë të njëjtin qëndrim ndaj protestave të opozitës. Do t'ju bëj thirrje qytetarëve amerikanë, nuk e di se sa kanë në Shqipëri, të mos marrin pjesë dhe të mos afrohen tek bulevardi përballë kryeministrisë, mund të ketë trazira. Janë formulime thuajse shablon që ka ndodhur. So that all over the world people can make their own decisions, but based on reality, not on propaganda. It's a pleasure to talk with you, Robert. Thank you for having me on your fine program. And, stay strong. Stay strong. For so many decades, Albania did not have any opportunity to rise up. It was always the communists had their boot on your neck. Opozita ka drejt protestoj. Natyrisht që ti tregoj liderëve të pavotuar të BE-s që realiteti shqiptar nuk është ai realitet që vjen përmes qeverisë, qeveritarëve shqiptar, nuk është as për ta nxirr si media anti-shqiptare me refugjatët tanë le të themi në Angli, por vendi kontrollohet në një pjesë të madhe nga krimi organizuar. Kanë depërtuar në qeveri, në parlament, në grupet e biznesit, dhe dihet që Shqipëria nuk mban zgjedhjet ndershme. Zgjedhjet vidhen, edhe pse diferenca nuk është shumë e madhe. Rama, edhe pse kërkon të shitet si pro-amerikan, si pro-atlantik, biznesin, po e bën me kinest, ka afërsi të madhe me Vučić, ndërkohë që kërkon rreth 2-3 miliard dollar të pastrohen me arabët tek porti i Durrësit. Pra interesat strategjike amerikane dëmtohen. A do të heshtin amerikanët? Në qoftë se kujtojmë fjalimin e fundit të sekretares Hillary Clinton në Tiranë, thotë që ne politikën e jashtme me Shqipërinë e kemi për qindra vite, mbas 100 vjetë, 200 vjetëve, pra nuk është sprint, është një maraton. Natyrisht që ata shqiptarë që pozicionohen nga e djathta, nacionalist, sovranist, pro-amerikan, në gen, me njerëz të pushkatuar, të dënuar, të internuar, thjesht pse dëgjonin zërin e Amerikës, sepse kishin afinitet me Amerikën, sot ndihen të zhgënjur. Dhe jo më kot sepse për 50 vjet Amerika braktisi thuajse të gjithë kampin socialist, ishte kampin socialist dhe ne, por shqiptarët mbijetuan. Prisnin shumë, natyrisht që çdo gjë vendoset në vendin e tyre. Por fakti është fakt. Dhe këtë kongresi amerikan, senati, shumë presidentë dinë që krimet komuniste janë njësoj si krimet naziste. Ndaj, qëndrimet e departamentit luajal të butë mbështetës ndaj asaj partije vazhdues të partijës më anti-amerikane dhe më anti-shqiptare, krijon një çast zbrastie për çdo shqiptar të ndershëm që i është mirënjohës këtij kombi të madh Amerikës për ekzistencën tonë, për futjen NATO dhe për sigurinë që na afron në Ballkan. Por kjo s'do të thotë që të mos protestosh. Kjo nuk do të thotë që çdo gjë, çdo vendim dhe fjalë nga një burokrat i departamentit shtetit të merret sikur është fjalë nga Zoti. Jo. E drejta është me ata që luftojnë për të drejtën dhe çështja ngrihet, e thash, në Washington, në Kongres, në Senat, merr kohë, por në fund triumfon. Nga unë, Robert Papa, natën e mirë.
As I say, ambassadors not inclined toward one end of the political spectrum or the other. It's important that they retain their objectivity. So that all over the world, people can make their own decisions, but based on reality, not on propaganda. It's a pleasure to talk with you, Robert. Thank you for having me on your fine program. And, stay strong, stay strong. And he gives away tens of millions of dollars to get far left politicians elected to various offices. So he's a big villain, in my opinion. There's nothing anybody can do about it, but he does hurt a lot of people. A do ndalon të Trump luftën.